Ekspertët e majorancës dhe opozitës pas takimeve të zhvilluara këto dy javë do t'i paraqisin të martën e javës së ardhshme grupit të dialogut produktin e punës së tyre. Deputetja demokrate Dhurata Çupi tha në studion e RTS 24 se kërkesë primare për opozitën mbetet rikthimi koalicioneve parazgjedhore. Nuk mund ta mohoj që ne jemi ulur dhe kemi diskutuar, por nga ana tjetër, për shembull, janë refuzuar koalicioni parazgjedhor, apo është refuzuar të merret në diskutim çështja e referendumit, çështja është zakonisht çështje e rëndësishme. Çupi thekson se nëse palët kanë vullnet, grupi i dialogut mund ta hartojë reformën zgjedhore brenda afatit që kuvendi e ka mandatuar. Thën këtë, deputeta demokrate thekson se nuk është e pamundur edhe adresimi çdo rekomandimi nga OSB Odir apo dhe nga gjykata kushtetuese për votën e emigrantëve. Se ka vullnet, ne jemi të gatshëm, përfaqësuesit e opozitës jemi të gatshëm të qëndrojmë 24 orë në 24, nuk mund të fitosh zgjedhjet në tavolinë me hile. Çupi tha se grupi parlamentar demokrat nuk ka ende një vendim nëse do të bëhet ose jo pjesë e komisionit të dizinformimit, sikundër komisionit për reforma të propozuar së fundmi nga shumica. Për Çupin, lufta kundër korrupsionit është emergjencë, ndërsa është skeptike se kjo mund të bëhet nga qeveria. Të luftosh korrupsionin, këta që e kanë përhapur dhe e kanë bërë një smundje endemike të korrupsionit në gjithë vendin, kjo është e papranueshme dhe është qesharake. Deputetja demokrate tha se opozita krasbetes në kuvend është fokusuar edhe tek protestat, ku ajo e radhës para bashkisë sa Çupi do të zhvillohet ditën e martë.